Filmi më i fundit, Virgjeresha Shqiptare ka kuptuar 1.8 milion euro, ndërkohë që bugjeti qendrës së filmit është 1 milion. Sa? Sa ka dhënë Shqipëria? Kuptoni 70.000. Sa buxhet? Sa? Po 70.000. Gati 70.000 euro. Ne fituam minoratë, po kjo është një problem tjetër teknik. Unë po them, po e diskutoj në mënyrë generale, domethënë të përgjithshme, për të marrë krahasimet se si gjithë, domethënë buxheti i qendrës së filmit të shtetit është sa gjysma një filmi. Po. Sigurisht. Sa gjysma buxheti i një filmi. Mirë. Germania kuptohet që ka buxhet të madh, por që të bësh një film, jemi do duhen para.